Unë duhet fos në linjë edhe kapitenin Erdenis Gurishta nga Shkodra. Le ti marim edhe ati një mendim, është interesant edhe dim për të, nga momentin moment do të kemi. Erdenis, përshëndetje? Përshëndetje, si jeni? Falemderit mirjen jemin, ju në Shkodër si jeni? Si jeni dy javë para përfundimit të kampionatit? Të në Shkodër, çdo gjë është okej, okay, me fitoren e djeshme, objektivat tonë janë arrit, Kupa të Europë. Jemi në finalet kupës, çdo që çdo është në rregull besoj. Sa kisha qef tani ti isha kapiteni i vllaznisë, ti isha makinën tënde, ti isha i gëzuar, ti isha finalist i kupës, ti isha në luftë me Partizanin. Pse jo për ta çuar trofeun në Shkodër, sepse matematika ju lejon. Po se kam këtë shans, e ke ti? Matematika në lejon, në lejon që t'jemi edhe kampion, pse jo? Unë besoj se titulli do vendoset prendën, mes Partizanit dhe Llaznis. Janë dy skuadra që për mendimin tim e meritojnë me shumë tim të jenë kampion, por besoj se të prendën do shikohet se cili ekip është më i fortë. Bedaris që ndron vitin tjetër? Kjo është një pyetje. Po kapiteni e di, mos më thuaj nuk e di, sepse gjithmonë këthe kam problem me këtë triblimin pa top. Jo, me biseda që kam me trajnerin Bërdariq, shumë gjëra varen nga privatizimi i Llaznisë. E kuptoj. Çdo është bën okay. Po besoj se trajneri është shumë i lumtur. Kapiteni me shokët qëndrojnë? kapiteni ka rinovu. Ka rinovu kapiteni dhe kjo është e rëndësishme. Kë fitoni kupën apo kampionatin? Po, te kupa jemi vetëm një hap larg. Po me kampionatin? Dërsa te kampionati do na duhet një mrekulli. Jo sa hapa je larg, me që fillove me matje. Po tishte krejtësisht në dorën tonë. Po. Do të pari vetëm nga fitura jo në premten, besoj se do ishim shumë optimist, por duhet fitoj edhe Laçi. Ja të fus një mbrojtës të ekipit kombëtar, i cili është analist gjithnjë në sport magazin për parim da iu, dhe mbrojtës i Partizanit. Me që jeni të reparti mbrojtjes, dua një vlerësim për kapitene Vlaznis, da iu. Kisha kopa pa një kapiten, duon që t'i shkonte për 7 emrit Vlaznis, një kapiten që më kujton bashkëlojtarin, Zmianin, i krahut djatë, që e merë aqë bukur, aqë mirë, një luftarak që është pasqyre vërtete ati të ekipi, pasqyre vërtete lojës ofensive shkodrane. I shikoj aleansat të reparti mbrojtjes, jeni të sinkronizuar, perfekt. Jo, kam nostalgji për Vllaznin edhe si kundërshtar, e kam admiruar gjithmonë si ekip edhe tifozërin që e ka të jashtëzakonshme, por Gurishta e komplimentoi në të gjitha aspektet, edhe si një kapiten, por edhe si një lojtar tipik. Okej, Daju, kombëtarja molle ndaluar për lojtar të këtij niveli të kampionatit shqiptar? Jo, kur më thuaj kur, se edhe unë nga kampionati shqiptar kam qenë lojtar formacionin kombëtare, duhet besosh, duhet punosh, asnjëherë mos demoralizohesh, Gurishta i ka gjithë parametrat për me qenë një lojtar i përfaqësueses. Kam besim sepse është një lojtar që i plotson të gjitha kriteret si njerëzore ashtu dhe fantastike. Mirë, Erdenis, ja të kemi dhe 2-3 nga simimet fundit. Cila ka qenë batuta me bukur në Shkodër që të kanë thënë gjatyre ditve, që ju shjueni për humorin fantastik që keni, ose për diferencen e pikve, ose për kupën, diçka me futbolin, kanë zirë në gjë interesante shkodranët? Mësuj në gjë. Këtu në Shkodër, shumë tifoza kanë thënë, marrë para kanë thënë që kampionatin të amarin qdo skuadrë, vëtëm Partizani jo, me përpara. Por pas asaj deklarate që bëri kapiteni i të Hutës, lidhje me një këngë të Vllaznisë, janë këthy gjithë tifozat, kampionatin të amarin qdo skuadrë, vëtëm të Huta jo. Të kanë qërë batutat e ditëve fundit. Falemderit për këto që na i dhe kapiten, do jemi prapë shumë i këndë që si zakonisë.